Zoti Bajrami, vrasja e Ismail Hanije pak ditë më parë shkaktoi zhurmë të madhe në botë. Reagimet e Iranit ishin ndër më të zëshmet se lindja e mesme është përpara një lufte të madhe. E në fakt, perëndimi i Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju kanë kërkuar qytetarëve të vetë që të largohen nga Libani. Por pse nga Libani dhe jo një thirrje më e drejtë për drejtë për shumë për Iranin, duke patur parasysh edhe armisin prej shumë dekadash mes dy vendeve, Iranit dhe Izraelit? Pyetje se cilës njeriu mund të qaset në përgjigje nga shumë dimensione, pyetje shumë e rëndësishme, e cila prek disa nuanca të gjendjes së tanishme atje. Nëse mund t'i mbajmë mend pjesës e pyetjes suaj, fillimisht po them se kërkesa për dislokimin, largimin e qytetarëve nga Libani nuk është kërkesë e vetme, por shumë shtete kanë kërkuar që të reduktojnë, nëse jo të ikin edhe nga Irani dhe vendet e tjera të rajonit. Mbase në fillim është përmendur edhe Siria, është përmendur edhe Jordania, Izraeli, natyrisht edhe Libani siç e potencuat. Përse në Liban, pikërisht? Përse sidomos në Liban, sepse Libani është në kufi me Izraelin. Është shumë e çuditshme, me gjithë zhvillimin teknologjik të cilën e disponon Izraeli, pika më e dobët e teknologjisë ushtarake të Izraelit është se Izraeli nuk pati arrit të detektoj saksisht fuqin ushtarake të Hamasit në Gaza, aq më pak fuqin ushtarake të Hizbullahut. Thuhet se Hizbullahu i disponon mbi 250.000 raketa të niveleve të ndryshme, pas së cilave natyrisht qëndron Irani. Pra, frika e sulmit të mbi Izraelin, e sulmit iranian mbi Izraelin, nuk është frikë që raketat do të nisen vetëm nga tokat iraniane, që njihen si shtet iranian, por mund të nisen nga 5 destinacione të cilat janë aleate dhe nën kontrolin iranian. Nga Huthit, nga Jemeni, nga Iraku, që është 60% shirë, nga Siria, si vend alat i Iranit, nga Irani vetë dhe natyrisht nga Libani, shteti më i afërt shiit ta quaj ka jugu me Izraelin e në ndërko edhe më i rrezikshme. E dyta çështje të cilën ty e përmendet, vrasjen e Hanije dhe çfarë mund të shkaktoj. Po, është shumë interesant pse në Iran vritet dhe jo në Turqi apo në Katar, dy vende në të cilat vazhdimisht ka lëvizur Hanije. Vritet aty për dy arsye mendoj unë, për aq sa po mund ti kuptoj modestisht këtë çështje. E para, për ta diskredituar Iranin dhe për t'i thënë Iranit se nuk je e afti mbrosh as musafirit e tu e as qytetarët e tu, dhe e dyta, nuk ka guxuar Izraelit të godas ose të vret Hanijen në Turqi, sepse Turqia kohë më parë e pati paralajmëruar Izraelin se në përmes ministrit të jashtëm Hakan Fidan, se nëse e vret ndonjë nga palestinezët në tokën tonë, do të mbaron përfundimisht gjua politike dhe diplomatike me ne. Natyrisht se vrasja e Hanijes nuk është vrasja as e parë, as e fundit, edhe dy figurat të ndjeshme politike u vran sot ministri i financave të Hamasit dhe dje është vra edhe një komandant i lartë i Hamasit, natyrisht me raket, por nuk është as i vetme, as i pari, as i vetme. Dihen me emra dhe me mbiemra se Izraeli i ka vra së paku 10 figurat kryesore në përmes raketave, njësër fillimisht nga Jahja Ayash në vitin 2009, pasaj Saad Shehadi, pasaj Abdulaziz Rantisi, pasaj Sheikh Ahmed Yasin, që këta dy të fundit janë themelusit dhe kryetarët e Hamasit, pasaj Ahmed El Jabiri, Ahmed El Ganduri, Ejmen Naufeli, Sheikh Salil Aruri në vjetor të 2023-ës. Vrasja, unë mendoj, e zonjë nderuar, vrasja e
politikanëve, e disidentëve dhe kundërshtarëve politik ndalohet me të gjitha konventat ndërkombëtare, si konventa e Gjenevës, neni i 7, pastaj i statusit të Romës, pastaj konventa e 4 e Gjenevës e vitit 1949 dhe konventa e 4 e Hagës dhe të tjera konventat të cilat e luftojnë ashpër vrasjen e politikanëve duke e konsideruar sulm ndaj njerëzimit si shkaktar i ndonjë lufte të mundshme për shkak të tyre vrasjeve. E konsideroj fjalën e fundit, e konsideroj një ndër ngjarjet dhe vrasjet më të rrezikshme të cilat në të ardhmen do të kenë refleksione për rajonin dhe siç po shihet në të ardhmen kur zoti Bajrami, Shtetet e Bashkuara të Amerikës flasin për çështje orësh që Irani mund të sulmojë Izraelin. Po, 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 bazuar në këtë dhe bazuar në përvojën time në rjetet sociale, sidomos në Facebook, ditëve të fundit, vazhdimisht kam pasur telefonata, mesazhe, thirrje, shok mas shoku, nga qytetarët tanë, nga shqiptarët të cilët jetojnë në lindje të mesme, se a duhet të lëshojnë vendet atje apo të qëndrojnë të largojnë familjet, nga presioni i gjithë kësaj dhe bazuar në atë që e dëgjoja në për mjetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e shehja se rreziku është potencial, andaj duke i falenderuar ata qytetarë të cilët i cilësonin shkrimet e mija si burimet, ndoshta është e glorifikuar ose ju e jeshme për mua të them, po i citoj ata, shkrimet e vetme objektive në kohë të duar në lidhje me atë që po ndodhë në lindjen e mesme. Bazuar në këtë, unë dola me thirrjen në 7 pikëshe drejtuar shqiptarëve dhe qytetarëve të Kosovës atje se jemi para një rreziku të madh. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sjell luftanien Roosevelt, luftanien Abraham Lincoln dhe armë aeroplan të cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk i kanë sjell në lindjen e mesme, as në luftën e Golfit, as gjatë luftës irako-iraniane 1980-1988, e as për gjatë pushtimit të Irakut. Bota, për momentin, jo të mbazuar dhe në atë që e tha zyrtari i lartë, zëvendësministri i mbrojtjes ruse, se janë minuta para përfundimit të botës, para kataklizmës dhe shpërthimit të luftës së tretë botënore, por shikuar në përgjithësi, bota vërtet është para një rreziku që nuk ka qenën që nga koha kur Hrushqov i dërgon kokat bërthamore dhe i dislokon në Kub për ta sulmuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju falenderoj shumë zoti Bajrami që ishit në ADYCNN për këtë analizë së bashku lidhur me situatën aktuale në lindjen e mesme. Faleminderit. Ju faleminderit edhe juve.